Fëmijët e vegjël Banaking më lanë vetëm edhe sot. Normal, kanë qithë ditën që luajnë dhe argëtojnë në një qendër tregtare. Po si nuk u lodhen xhanëm gjithë ajo energji, po përpiqem të lidhem me ta tani. Edelin, çfarë po ndodh aty? Si e gjatë ditë? Ne po luajm, po shijojm Banaking. Osa shumë po kënaqemi. Ja, mund të na shihni këtu të gjithëve. Dua dhe unë një Banaking se ajo goca. Ja, mami, Banaking. I kam të gjithë Banaking për vete. Banaking, si vetë emri, urdhëro! Sa e mirë, nuk ka si Banaking. E gjendot çfarë kam unë? Është Banaking.